ju kujtohet Xhemre te Gyzej dhe Gynej, shikoni të dashurin e saj. Aktoria turke Okay Karayel, e njohur në rolin e famshëm të Xhemres në serialin turk Gyzej Gynej, i transmetuar edhe në ekranet shqiptare, është kapur mat disa ditë më parë në momente romantike me të dashurin e saj. Prej kohësh Xhemre dhe këngëtari 30 vjeçar Kan Bonomo përflitet në media turke për një lidhje të mundshme mes tyre, pas një kohë pushim që kishin të dy nga marrëdhëniet e mëparshme, të cilat ata vetë nuk i kishin bërë publike. Çifti, që vetëm pak kohë më parë kanë deklaruar se i kanë në fund marrëdhënies së tyre, me sa duket janë rikthyer përsëri në krahët e njëri tjetrit. Media turke kanë postuar sot fotot ku çifti janë kapur duke u puthur, ndërsa aktoria bukuroshe sapo kishte dalë nga një fest me miqtë e saj.